Po ti ishe zgjedhur, në fakt, unë kisha qef bëja kështu. Do isha president për shumë shqiptare, do ngrija fonde për arsimin e lartë. Do a quaja sistemin, gjithë sistemin arsimor shqiptar, arsimin sistemin networkut, Gjergj Kastrioti, heroi kombëtar. Universiteti Tiranës, ai tjetër Universiteti Tiranës, ai Çabej, ai tjetër Elbasanit, Aleksandër Gjuvani, ai tjetër Aleksandër Mojsiu në Durrës, Luigi Kurakuqi në Shkodër, kupton? E më radh. Po ta quaja sistemi Gjergj Kastrioti dhe do bëja, do ngrija gala parti, do bëja parti me do ftoja donatorët. Donatorët, po do ftoja edhe këngëtar siç isha Andre Bocelli dhe Selin Dionin, edhe One Republic, edhe One Republic. S'ka nevojë. Do ftoja se Shqipëri s'ka nevojë. Franz Josefi, te pallati Franz Josefit në Vjenë. Që bëhen ato me numra, me gjitha, me numër, me emër personal, me bilet personal, me ftesë. Lekët ku di gjeje? Lekët? Kush do jepte? Ti jepte kryeministri lekët? Donacion, mo vlaçko. Donacion, është fondacion. Është fondacion. Do hapë fondacion Gjergj Kastrioti Foundation. Ti mendon që realisht të pasurit e Shqipërisë kanë vizion për ta bërë këtë gjë? Po ato që do një jashtë ndoshta. Vet, shiko, disa bërin një këto parte që bërin këto kajsidi që bërin në Vjen, që bëri për një javë komplet. Sa kushton? 10 milion dollar për një javë. 10 milion, mo ushqime me gjitha. Tash për një ditë, një parti për një ditë do kushtojë një 2 milion, 3 milion dollar. Ja 5 milion e zemë. Si janë fund, ja. Po 5 milion dolar, që kam 5 milion dolar Zamir Mane, e Tandulakët, e Gon Papullët, e gjitha tjera, se mos teme e mërë gjithë, e Kastrati, e Shefjeti. Sa për i thejë të gjithë në e mërë? Po që i kanë, me dhonë gjithë nga 500.000 dolar, 10 vete, nga 500.000 dolar, bëjmë 5 milion dolar. T'japë nga 500.000 dolar, me bërë organizimin, edhe me ftu, mbretin e Spanjës, mbretin, perandorin e Japonisë, mbretin e Arabisë Saudite, kryeministrin e Izraelit, pa tjetër, se s'ka asë president, kryeministrin, Benjamin Netanyahu të rrasë, kushësh, presidentin e Amerikës, presidentin e Kanadas, dhe atë kryeministrin e Kanadas, ta Australis kryeministrin. Edhe të Francës. Po, edhe të Francës, pa tjetër, presidentin e Macron. Po, që të duhet nga familjen mbretëror e Anglisë, pa tjetër, vinde një familjë përfajsuset, vinde Kate Middletoni, për shumë me... Po, pa të duham, me mërësi ullin e pra. Ata kanë linjen, ata kanë linjen. Ata kanë linjen, ata kanë linjen. E të shumë rap, edhe linjen të gjithë.